Këngëtarja Dafina Zeqiri është shfaqur të enjten mbrëma në Prishtinë, në koncertin e saj recital, me një veshje që ka tërhequr vëmendje të madhe dhe ka nxitur menjëherë krahasime në rrjete sociale dhe media. Dafina u ngjit në skenë me një kombinim elegant dhe provokues një trupore të zezë me mëngë të gjata dhe një fund të gjatë me shkëlqim, i theksuar me detaje voluminoze në pjesën e ijëve. Silueta dhe koncepti i veshjes u perceptuan gjerësisht si një frymëzim i drejtpërdrejtë nga paraqitja ikonike e Jennifer Lopez në ceremoninë e ndarjes së çmimeve Grammy Awards 2025, ku artistja amerikane ishte shfaqur me një veshje pothuajse identike në formë dhe estetikë. Paraqitja e Dafina Zeqirit solli një kombinim të guximshëm mes elegancës dhe performancës skenike, duke e shndërruar veshjen në pjesë integrale të narrativës artistike të recitalit. Krahasimet me Jennifer Lopez nuk munguan, por për shumë ndjekës, kjo paraqitje u pa si një homazh modern ndaj ikonave ndërkombëtare të skenës, më shumë sesa një kopjim i drejtpërdrejtë. Koncerti recital në Prishtinë u shndërrua kështu jo vetëm në një ngjarje muzikore, por edhe në një moment mode që pritet të diskutohet gjatë, duke e vendosur sërish Dafina Zeqirin në qendër të vëmendjes së publikut dhe mediave. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.